Pa tha një biset me një vlarët namazit. A i ma tha që nëse unë fali namaz dhe janë namazin dhekës nuk e fala, edhe pse nga për të sja, lirish mundet të më theni si jam kafir. Tukë më argumentu se 150.000 sahabe e tabiin kam pas këtë mendim të namaz e len këtë dal dinit. Kjo është gjithashtu për çështjeve shumë të ndihshme, dhe po marë parasysh se qka folet rreth lenjes e namazit, dhe më thonë statusit, që e fiton njëri që e braktis namazin, a është kafir apo nuk është kafir, s'ka dyshim se braktisja e namazit dhe lënja namazit është një vepër shumë e keqe, shumë e shëmtuar, e neveritshme, vepër e cila ja bjerë në dyshim dhe debatim imanin e të njëri. Pra çka nuk duhet na të arsyetohemi me meselin e tekfirit dhe jo tekfirit për të alon namazin. Pa marë parasysh na e marim qëndrimi se aje që e len një namaz është shafir, apo aje që e braktis stresisht namazin është shafir, apo aje që e mohon, do më thonë se namazin është bëgjim është shafir, pa marë parasysh se qëfar ka të bënd me përfundimin, duhet me ditë se namazin është lidhja e ngusht e njëriut më Allahun dhe gjelash. Edhe, për këtë shkak njëriu, nuk duhet të len namazin pa marë parasysh qëfar gjendje gjindet. Përdesa muslimant, edhe në luftë janë falë, këtë tregon se nuk kemi në arsye për me lënë namazin. Pra shkak, në më thonë, këtë duhet të kemi parasysh, se ne duhet të ngrisim namazin. Duhet të bëjmë obligim të cilë nuk guxojmë të mendojmë të lëmë, jo të lëmë. Dhe, normalisht se, në bazë kësaj, pas të lidin dhe mesjetja. Se për këtë mesjetës e të këfirit, të atyri që e praktisë namazin, normalisht është qështë divergjente të ulemat e hadisunetit. Ka ulema ehli sunet që thënë që kush e len një namaz nga përtacia, ndëgjon ezanin, dhe e len namazin, ajo është kafir. Argumentet janë tradicionale, Kur'an dhe hadith të shumëta, dhe janë logjike, për shembull, si ka muzikë të njëri që don Allahun, edhe nuk ka asnjë obligim dhe detyrë, thjesht rin kafe, e thirr ezanin nuk shkon të falet, si ka muzikë që ai musliman. Allah thotë hayya 'ala salah, e janë namaz, e janë shpëtim, ai rin kafe, pin kafe, bën mohabet lun. Letra, apo lundë dhe më thonë domino, edhe nuk ngritët më falë, ose pa mëshme qenë besimtar, dhe kjo është argument logik që nuk është ashtë i dhe i letë. Mirë po, ka ulema tje kanë thonë që jo a qelen një namaz, por a që kur së falët, a është qafir, pa dyshim, së unë në qenë musliman. Një që kun një namaz një s'ka falë, së unë në qenë musliman. Dhe mendimi i tretë është thonë nëse ai sfalet mirë po nuk e marr namazin, e beson se namazi është obligim për Zotin, pasi që është vepër, atëherë themi se ai njeri që e praktikon namaz ka vë kufër në vepër, jo kufër në besim. Sidoqoftë, kjo është ikhtilafi mes ulemave. Dhe ne si xhallar mund ta marrim këtë qëndrim apo atë qëndrim, ajo që duhet ta promovojmë ne si vlerë është që nuk duhet lihet namazi. Pse se mjafton ti të jesh në këtë, domethënë, hall të debatit të ulemave, a ki iman apo s'ki iman? Imani jatë atë qanë gjenet apo nuk qanë gjenet? Në këtë dunja, atë rashikosh apo nuk të rashikosh apo nuk të rashikon? A varosësht e varezet e muslimanve apo nuk varosësht e varezet e muslimanve? Në më është qështje, pse është ngrit debati deri në këtë nivel, a është musliman, a është musliman, për shkak rëndësis që ka. Dhe në më ishë hoxalar që flasim për shemë ose aje që nuk falet, nuk është musliman. Nuk e thënë këtë që gëzohen pëse dikosh nuk falet. Po e thënë këtë për me e ngrit pozitën e namazit dhe nga dhimbja që kam për ata njerëz që nuk falen. Se fundit namazi për vetë se ka përfitim të ahiretit, gjenet e shpërblim, ka dhe përfitimet të dynjas. Ka qëtësim shpirtnor. Ka, do më thonë, stabilizim. Ka kontrolim të vetë vetës. Ka logaritit të vetë vetës. Ka pastrim të shpirtit vet. Edhe ka edhe plus përfitime fizike. Andaj sikur të thotë për shembull doktor Ali Iljazi, domethënë është mjek, domethënë specialist edhe musliman, po njëri që i fal, domethënë në namaz, bën veprime fizike, fizikultura, sikur se me ecë 5 kilometra për shembull. E fizikisht na kemi përfitime. Edhe është e vërtetë, domethënë se kur kam bërë shumë mjek, domethënë për muslimanëve, kur kam bërë krahasime mes shëndetit të muslimanëve dhe muslimanëve, domethënë se namazi është njëra prej elementeve që edhe fizikisht jep shëndet njeriu
e mas flasin pra shpirtnesht. Kjo që për këtë shkaq që dhe shumë argumentin kuranor dhe hadithit pejgamberit sa duhet ta kemi parasysh që namazin nuk duhet ta braktisim, dhe normalisht e këshilloj vetveten edhe xhamatin që xhamati mos mirret me etiketime se kush është musliman, kush është kafir. Po ajo ne këshillojmë, atë na nuk kemi nevojë që në start ta nxjerrim konkluzën e fundit. Nëse dëshirojmë na që njerëzit të nxisin namaz, duhet të këshillojmë ajetet që flasin për namazin, për vlerën e namazit, rëndësinë e namazit, pozitën e namazit, dikimin e namazit, hadithet që flasin për këtë drejtim, s'kemi nevojë ta themi konkluzën, përfundimin e atij që nuk falet. E ta irritojmë atë. Sidomos kur ti për shembull nuk ndoshta nuk e ke zotëruar si duhet këtë temë, s'ke lexuar mjaft mbi këtë temë. Nuk i di sa duhet argumentet e kësaj teme. O xhallart normalisht kanë obligim që ata vazhdimisht të përmendin namazin si shtyllë të fesë dhe të jenë shembull vet normalisht për kujdesin për këtë shtyllë të fesë dhe të simulojnë tjerë që të kapen kategorikisht dhe ashpër ose fort për këtë çështje. Pra çka ka dallim? Andaj nuk duhet na të mirëmi me xhamatin me zveti dhe më thonë se kush është qafir, kush nuk është qafir, për atë që nuk falën. Fundi fundit na dëshirojmë që këtë musliman të falen. Edhe ti si musliman duhet t'ja bësh obligim vetë vetës që spaku, të më thonë njëtë në tonë të bësh sebeb për një njëri që të fillon të falë 5 kohët e namazit. Nëse e arrin për shumë brenda 1 viti, 2 viti, 3 viti, 5 vite, e ke udhëzu një njeri që ka fillu të falë 5 kohët e namazit, kjo është sukses. Pasaj njës tjetërin. A nëse arrin të brenda 20-30 viteve, 40 viteve, të bësh kak që 5 njerëzit, 10 njerëzit, 20 njerëzit të falë namaz, që kjo është kontribut jotë për të ngrit namazin lartë. A më pse ti thu diku qafir apo si thu me ketë duke ngrit namazin lart. Me ketë nuk fitojmë ne si musliman asnjë send. Andaj qaset më qenë shumë, domethën e ndryshme nga ajo që debatohet shpesh në mes e muslimanëve se ai që fat është qafir nuk është qafir. Është mëkat, është gabim. Ka muslimi që edhe kufër, s'ka dyshim. Ama ne nuk na përket rezultati i atij që nuk falet. Ne dëmi atë që nuk falet tashnim të falet. Ai që nuk vizdon xhamiat, vizdon xhamiat. Rreth kësaj duhet mendojmë. Si të arrim të amushim mendin njerëzve të falen? Cilat janë metodat më të mira për të amushim mendin njerëzve të falen? Cilat janë hapat konkrete që duhet i bëjmë na për të shihni njerëzve të falen? Kjo është ajo që ne duhet ta bëjmë. E jo të mirëmi me, domethënë, statusin atij që nuk falet. Wallahu ta'ala alam. Allahu din masmiti, kjo është pikpamja jonë në këtë drejtim. Elsallahu që të mjerë sukses dhe saksi, do më thonë, në këto qëndrimen bi këto qështje.